Morbus Crohn, apo sëmundja Crohn, është një sëmundje kronike inflamatore e zorte që mund të ndikojnë të gjithë traktin gastrointestinal. Kjo do të thotë se inflamacioni dhe simptomat e lidhura me të mund të shkojnë nga goja deri në rektum. Me shfaqjen e sëmundjes Crohn, edhe disa segmente të traktit gastrointestinal, të cilët janë shumë larg, mund të ndisen apo të përflaken njëkohësisht. Megjithatë, përgjithsisht është pjesa e fundit e zorthe, ileumi fundor që preket para se të kalojë në zorrën e trash. Një tjetër tipar i rëndësishëm i sëmundjes Crohn është se në ndryshim nga koliti ulcerativ, inflamacioni ndikon në të gjitha shtresat e murit, nga mukoza, submukoza, tunika muskularis, tunika seroza e deri në indet rreth e përqark. Karakterizohet nga një inflamacion që mund të përhapet shpejt edhe në strukturat ngjitur dhe të shkaktojë grumbullim të qelpit, nga zorrët e përflakura apo inflamuara në organet e tjera, si për shembull fshiksa, mitra apo lëkura, gjë që ndërlikon shumë ecurinë e trajtimit. Simptomat më të shpeshta të sëmundjes Crohn, si te koliti ulcerativ, janë një frekuencë në rritje lëvizjeve të zorthe, edhe më shumë se 10 herë në ditë, me jashtëqitje të lëngshme, zakonisht gjakosur dhe përzierje mukose. Së bashku me diarren, zakonisht shfaqen edhe dhimbje barku që mund të përkejsohen pas çdo ngrënie dhe të lehtësohen pjesërisht pas daljes në tualet. Për shkak të gjendjes inflamatore, ethet janë diçka e zakonshme. Meqense sëmundja Crohn mund të çojë në infeksion të zorëve të vogla dhe stomakut, përzierja ose të vjellat nganjëherë mund të jenë shenjë sëmundjes. Ndërthurja e humbjes së gjakut në zorë, përkejsimi i marrjes së hekurit dhe përthithjes së vitaminave mund të çojë në anemi me lodhje të përgjithshme dhe marrje fryme. Në një periudhë afatmesme apo afatgjatë, mund të ndodhë edhe përkejsimi i gjendjes së të ushqyerit e kësaj humbja në peshë. Sëmundja Crohn, ashtu si dhe koliti ulcerativ, mund të shkaktojë inflamacion në pjesë të tjera të trupit, ku përfshihen skuqje të dhimbshme të lëkurës, nekroz purulent, ose infeksionet e përbashkëta, apo dhe në sy. Këto probleme të jashtme shpesh mund të ndodhin vite më parë, në të njëjtën kohë, ose pas shqetësimit të traktit gastrointestinal. Për ta trajtuar, në ditët e sotme, kemi një shumëllëshmëri barnash të cilat pengojnë aktivizimin e sistemit imunitar. Zgjedhja e mjekimit të duhur varet nga vendodhja e inflamacionit në traktin gastrointestinal dhe shkalla e ashpërsisë. Endoskopia digestive është ekzaminimi që kryhet për të gjetur diagnozën. Ajo mundëson evidentimin e shtrirjes së lezioneve në tubin digestiv dhe mbi të gjitha, marrjen e biopsive. Trajtimi bazohet në 4 klasa të ndryshme terapeutike, të cilat përdoren në funksion të ashpërsisë së sëmundjes. Derivatet e saliciluara apo mesalazine përdoren kryesisht në format e moderuara të sëmundjes. Kortikoidet me veprim sistematik, imunosupresorët, përdoren pothuajse pas çdo pushimi gjatë të cilit ka qenë i nevojshëm përdorimi i kortikoterapisë. Anti-TNF përdoren në rastin e morbus Crohn aktiv të rënd në të sëmurët të cilët nuk janë përgjigjur trajtimeve të mësipërme.